Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar vendos të mos pranoj kallëzimin e vëllait të kryeministrit Rama, Olsi Rama, ndaj Gazmend Bardhit. Në një vendim të firmosur nga prokurori i posaçëm, Elvin Gokaj, shkruhet se është vendosur mos fillimi i procedimit penal për kallëzimin e paraqitur nga Olsi Rama, i cili e akuzonte kreun e grupit parlamentar të PD-s se kishte bërë deklaratë rrem dhe shpifje. Pak javë më parë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, akuzoi të vëllain e kryeministrit si të përfshirë në grupin e trafikantëve të laboratorit të kokainës në Xhibrak të Elbasanit. Sipas zyrtarit të lartë demokrat, Olsi Rama është identifikuar nga policia si i lidhur me grupin, duke ju referuar moshës pamjes fizike, por emri i tij nuk ka kaluar në përdosje penale. Më tej, Bardhi publikoi edhe disa të dhëna të marra nga sistemi Teams, sipas të cilave rezultonte se Olsi Rama kishte udhëtuar me drejtuesit e organizatës kriminale me një automjet me targa AA653DM. Pas këtyre denoncimeve publike, më pas edhe në SPAK të Gazmend Bardhit, erdhi edhe përgjigje e vëllait të kryeministrit Rama, i cili e paditi atë për shpifje. Ky denoncim u rrëzua dhe nuk u regjistrua si procedim penal nga Prokuroria e Posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit.